U promovua këtë të njëjtë libri Betejat e Humbura të Tiranës, i shkruar nga ish presidenti Bamir Topi, i projektuar përmes kujtimeve, si një studim i ndryshimeve sociopolitike dhe zhvillimit urban të krye qytetit. A i thot se libri është pasqyrim i të vërtetave të ti. Gjërat janë besueshme, kur janë të vërteta, natyrisht janë dokumentuar, por aty ku ka një lloj paregjykimi, patjetër njerëzit i referon figurave të ndritura që nuk janë pjesë atij komuniteti. I referon njerëzve të ditur, akademikëve, njerëz që kanë lexuar, që kanë studiuar, që kanë vërtetuar dhe kanë certifikuar një tezë. Ish presidenti, përmes kujtimeve zbulon në libër, jo vetëm fakte histori të jetuara, por ndan dhe opinionet e tij për liderët politik, duke u fokusuar tek situata në Partinë Demokratike, ku ai shërbeu për shumë vite. Luli gjithmonë ka qenë besnik pa iku i vogël dhe i devotshëm i shefit të tij. Madje bindja ime ka qenë dhe mbetet se edhe sikur Berisha t'i jap lirin, Luli nuk do të fluturonte. Pa mburojen e shefit, atë do ta coptonin politikisht. Lulzim Basha demonstronte vetëm si përfaqe, e duke ndërruar të bëj kryeministër vetëm për shkak të pakënaqësive popullore. Lulzim Basha nuk ishte kryetari real, por thjesht administratori në pronën politike të Berishës. Historia ka nevojë të lexohet mirë nga të gjithë, të vendoset në shtratin e vërtetësisë saj. Sepse nëse bëjmë the aty do kuptojmë dhe gabimet që kemi bërë. Që njerëzit së pari duhet jenë të predispozuar që ta lexojnë mirë historinë, ta lexojnë në objektive, mos ta shtrembojnë historinë. Sepse historia jonë përgjithsisht është një histori që e njeh këtë. Njeh zhmangjet në mënyrë qëllimshme, rrethushimet e historisë. Kështu që unë mendoj që kjo është detyrë në radhë parë politikës që ta vendosë shoqërinë në shtratin e dur. E keni përshkruar, e keni parashikuar në fillim dhe e keni përshkruar edhe në fund agoninë aktuale të Partisë Demokratike. Çfarë duhet të bëjnë mendjet e mençura për nxjerrjen e një partie opozitare nga agonia, qoftë kjo dhe jo dhe... Këte do të them javën që vjen në një nga studiot e televizionit tuaj. Në vëzhgimin e tij kritik, ai nuk kurse në Ahmed Zogun, Enver Hoxhën e Edi Ramën. Libri Bamir Topit është një histori e përpjekjes për të kthyer Tiranën në një hierarki vlerash, duke reflektuar prej betejave të humbura. Dhe kjo më ktheu pikërisht për ta parë historinë në retrospektiv, çka ka ndodhur me Tiranën. Gjatë promovimit ku spikati pjesëmarrja e kryebashkiakut Erjon Veliaj, folën historiani Neritan Ceka, ish presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu, historiani Beqir Meta, të cilët e vlerësuan librin për vlerat e tij historike.